Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Nëse jeni të ri, unë jam Brikena dhe gjëja para që duhet të bëni është të bëni subscribe aty poshtë para se të vazhdoni të ndiqni këtë video, edhe kështu mund të njoftoni edhe për videot e tjera që do vinë në vijim. Tani sot po ikim në Tiranë, jemi fut nga rruga dytësore, prandaj është kaq kështu duke u tundur, duke shumë e prishur, se duhet marrim kushërin tim Amandën që ka qenë vetë videot e tjera. Dhe më pas duhet ikit ambasada sepse kam takimin për të tërhequr vizën të ambasada bulgare. Momentalisht nuk shof asnjë gjë se është aq super diell sa nuk po shoh se çfarë po filmohet. Edhe gati arritëm. Pasi të mbarojm të ambasada, pastaj do ikim në një vend që të bëjmë ca gjëra shumë të lezetshme, por do e shikoni kur të arrim atje, nuk do ja them që tani. Edhe gjithashtu dhe mësimin online do ta bëj tek ai vendi, se nuk kam kohë direkt sa të marr vizën, pastaj kam mësim edhe do ndaloj aty të bëj mësimin dhe pastaj të vazhdojmë atë gjatë kjo. Pasi të mbaroni së ndjekur këtë video, bëjni një like edhe komentoni poshtë çfarë video të tjera doni të shikoni, gjithashtu shkoni ndiqni edhe videot e tjera. Tani flasim kur të arrim të ambasadës, sepse kjo rruga është shumë. Hajde, moj, hajde, hajde. Po hajde mi motër, hajde, hajde, se po të presë. Tani jemi të rruga ambasadave, po hetim, po hetim. Për shumë tani jemi të Grekja, kam shtypin. Tarim atje, shoqja ime ishte atje kur fola para ca kohësh edhe tha që kishte një 4 veta, po ne mbarojmë punë direkt vetëm japim pasaportën, na i vendos vizën dhe na jep direkt, s'ka nevoj që të hymë brënda ose të mbajmë radhë presim ato. Nuk e di ashtë akoma aty, Arkleida. Shohem që ofse ka mbaru punë dhe mund këtë ikur. Student visa, D visa. Thank you. Jemi akoma te ambasada, por ato nuk janë fare këtu për na dhënë vizat, po presim kodën, po. Po tani na fillon mësimi dhe po hyjmë në mësim online nga celulari të dyja. Kjo është Arkleida. Të profesori së përgjim fare, më duke që më ka haru se... Unë po të thëmë që e kime 25. Po është 24. E 24. Unë nuk e ti për vedi. Moj kërë e bëfë në rarë. Profesori nuk po hyrë në mësimë njërës. Më duke që më ka haru nga që jam e vetë një online. Sa po e shkujta një nëzënë si që është live atje që a keni fillu, së më s'ka haru fare me e lidhë. Oke, jo, thot, s'ka fillu. Êshtë me vënesë. Ok, po e regullon. Kjo vazhdojmë me mësimin. A do kemë do të portofoli? Po shpjegon profesorit, nuk e djetë të këtë të këtë. O, zot, shumë këshu e së që diqme në mes të rrugës këtu duke bërë mësim. Në këshu e që diqme, po shumë jo e pare haqme. Edhe kërë robi ambasadës franceze doli të nuk lejo të rini këtu. Thënë, ndërkën e imi në trotuar, po. Po të shikoni, doli atë dhe tha nuk lejo e të okej, okej. Qa po studioj e ti? Marketing je? Po bënd të një? Po. Shef, sa njerë studio zemi se lejë mësimin para si gjë, dhe pëse jemi në një ambjent vizë, që mund të kishim sënë atyre që dhe i kemi marrë vizën dhe nuk thonjë gjë, mund të lejmë si klasë, po vajë. O njerë, spritëm aty nga ora 9, ora është 10:23, dilë të hynë të ajë se kishte shumë njerës edhe pytëm në një moment që a fërësisht në qaure mund t'jen gati se ne me menjë e maron shpejt se vetëm sa do e merë një vizën. Tha bëri, nuk e dija bëri se nuk është the council, konsulat ato, persona dhe më thënë, nuk janë këtu. E pa shqirë, okej, pritëm, ne shkryra 10:23, dele a ina i këthu pashaporta, tha nuk është gati, hajde pas 10 ditë, thjesht nuk ishin punëtorët aty për t'na i dhënë, sa jo viza gati ka qenë, thjesht nuk ishin ato aty për t'na i dhënë edhe thanë, hajde pas 10 ditësh. O zot me menjë, thash. Mund t'i kërë sa në Bulgari, s'ka gjë dhe kur t'vish tërhiqje, se kujtoj se gjasme dhe ikje. Se din të e fara i, po, mirë, thash me minje, sa në avonoj kotë. Tani ikim t'aj vëndi që ju thash që është sekret për momenti, në kërë që kam atje këni për t'a parë. Erdhen ne këtu kërë thash, kjo është vëndi, që e Deli Bros, është restoran. Që ofë se jeni në Tiranë dhe s'keni qenë asë njerë këtu, që apo bëni akoma me jetën tuaj, duhet vini se zbënd është fast food, disi me thënë, por shumë i shëndechëm se gjdo gjë vetë vetë, vetë buka e bërë vetë, mishi, salsa, gjdo gjë e mundshme, pastrami, duhet vini të aprovoni se zbënd, sidomos pastramin që është specialiteti kërësor, në më thënë thelbi dhe gjithës. Edhe ne tani do vazhdojmë këtu, duhet të besoj do bëjmë carils, do ju të regoj një pjesë nga prapa skenat, qofim si vë dalin.
Nuk e di, jam shumë excited po të shohim. Shifeni dhe ju me ne. Për rilsin e parë, duhet të vesh një hudi gjigande, se duhet të maskona. Shpresoj kjo vi, kjo ka nga mështjet copyrightit. Kjo hudi me që jam hele shi kushërës time, po i ka blerë nga Dante dhe ka ori kur bëna të shqitja kur ishin Shqipëri. Oh my god. Oh, nga qërë dhe barë dhe më gjithë make-up. Se ideja është që do të maskojme. Po që për plenë të lape. Të ashtë që do vazhdo me gjërimin e kësaj, të vëmë e telefon. Po shërë njerë i, këtë mund të ndërë një. Pasaj që ti do vishë nga para, pasaj që do jemë unë. Dukaj pak shtetit? Po. Pas të ti do dalësh nga këti, unë do jem këshu nga ashtu ardhë. Pas të ti do kalëm të pjesa të dhe bëm të të shumë. Po. Ta shi këtu dhe dalësh nga para. Ta shi Kullet, lasim rapi, ja. Besu që ka dalë mirë tani kur ti bashkojmë klipe, ti ve muzikën të shofim. Shala ka dalë mirë se lejtë. Kur t'i bërën shpik të bashkimin e klipeve gjarëve, kështu që... Sa përmbaruan filmime për gjirime të tek Deli Brosi, duke që nuk ja thash pëndodhe tek afër stadiumi Dinamo, tek rruga Komuna e Parisi, duhet të vini se zbën, edhe po erdhët më dërgoni foto, më tregoni se cilin burger keni porositur. Për përfundimin e videove, si që patë prapa skena, në që se doni të shikoni përfundimin, shkoni tek Instagrami im, Kena Miftralari, edhe dhe shikoni aty, edhe te Instagrami Deli Bros Restaurant. Aty mund të shikoni shumë video, bërë shumë video lëte e zeqme, si tip funny galat komike. Edhe shumë postime që në qofë se një të interesuar, mund të shikoni edhe për ofertat edhe gjëra që bërën promocione për festa. Edhe këshu mund të vendosni vetë. Një besoj dhe ikim nga këtu, dhe qërë mama ndën të këshpia dhe dhe njësim djerë për dure se unë në orën 3 kam prapë mësim quantitative methods in economics më duket se këtë kam, se mas dhe të sigur tani se java parë si mbaj më në faj se që në ndësh kur i kam ditët, por dhe shofim edhe dhe takojmë i prapë në shpi besoj. Sa po erdhem në shpi më në fund, dhe shora dikut e 2 e qerek. Në orën 3 unë kam qimë, prandaj fillimisht dollem të pushoj se nga dielli, nga rruga më ka kap një thimbje koke, po dollem këtë përgjigje komenteve tek videoja e fundit që kam hedhur, tek video me back to school, make-up edhe dita para shkollës. Tek këtë përgjigje komenteve sa të shkoj orën 3 në këtë mënyrë edhe rri duke pushuar edhe thjesht këtë përgjigje. Edhe pastaj të vazhdoj direkt mësimin që kur të mbaroj të pushoj tamam, besoj do flej ca gjumë se jam çu edhe që në 6:30. Jam shumë e vdekur tani. These would be coefficients x1, x2, x3, x-term vector matrix, as a... Okay, you all have a good weekend then. Bye from me. See you, what's that, Tuesday. Thank you. Bye. Thank you, Professor. Bye. Mbaruam më në fund. Tani shisisht e të tregoj. Ma vetin e kësaj lëndës, jo kësaj lëndës, kësaj orë sot. Me sot përshpjegon të matrica, determinanten,
determinante in CBA-ship. Inverse, the identity matrix matrizën identitetit, si thuhet, ship, nuk e di si i kanë termat ship këto. Edhe punoj që unë i kam bërë këto te algebra lineare, edhe kjo është te pjesa ekonomisë, po nevojit janë këto pjesët e matricave dhe cenzënës janë për ekonomi, nuk kanë lidhje me matematikën dhe nuk e kanë bërë si lëndë edhe nuk është e din. Ndërkohë gjitha këto i kisha bërë më para dhe isha rehat, i disha gjitha, po mersha shënime, po flisim me zyshën kështu duke shpjeguese. Kjo zysha është shumë tip që kur shpjegon do që të flasim dhe ne të shpjegojmë dhe ne, si më thënë. Dhe gjithkohës pyste që kush e din sa del kjo, se sa është kjo, se si bëhet, e dinjoj si është kjo metoda, unë gjitha. Kjo folet gjithkohës. E faleminderit, ta, shumë sakt e kështu gjonash më. Edhe e kam çu kamerë shumë shtrembët, por s'ka gjë. Imagjino mbas 1:20 minuta më si, më ka iku gjumi që isha të vdekje çfarë për gjumë. Tani nuk është se më fleta shumë, do rinj një herë, do shoh ato klipe që kemi bërë për atë rjedhsin, do përpiqem të editoj ta bëj tashim me se me si po pres ta shoh si do dali dhe nuk duroj dot. Në këtë pozicion që jam ulur unë, më del një triple chin këtu mos ma vini re. Vetëm sa ti bëj gjithë klipet e këti rjedhsi, do t'i fus gjitha atë favorites. Duke qënë se jam bërë tani në fund, që t'i gjej më lehtë. Ah, se kushura ime, sa e zgjuar. Mua! Thank you! Se ne kemi bërë shumë prova për këto. Dhe kur thoshim jo s'na pëlqen, po në moment, për dhe sa filloni me e bo prap, dhe më thonë që nuk n'a pëlqen, te? Pa e pa, videon direkt vazhdojnë më bënin prap tjetër, dhe i paska fshi direkt, paska lëmë vetëm të fundit. Ka lezet. Imi përsëri këtu në cepin tim të preferuar, mbarova e titimin unë ati rjesit, edhe ndenja 1 milion vjetë kod duke bo scroll down në Instagram, po në Instagram. Edhe deri tani, po përtosha me lëviz, po kur ish trirë, ja po më thret mami, kur ish trirë edhe thjesht scroll down pas shumë kosh, të lotën dhe sytë edhe isha këshu, po më dil të lotë të këtu duke i fshi këtu, pasë mos të këmbër një mes me këtë panelin. Dhe tani, sot ideja është që është e premte dhe ka dalë sezoni 6-0. Por, duke që nëse unë pëndjek një serial koran, që quatë Something in the Rain, dhe më kanë gjelë për që pjesë jam, 15-16 jam në dikun mes, më kanë gjelë 2 pjesë të fundit, do më barë njerë këtë që ta kemë si këshu që e kam baruar, dhe pas taj do njësë direkt Lucifer këshu, pandërperje, besoj, shpresoj. Tërko ka marrë edhe lejsat e mja të përfyra që janë lejsat me djallë, nuk e di këto janë super të mira. Edhe ja të atë regoj këtë seriali, që po se ju them, është kjo këtu, që e kam lënë të 15-ta. Amrit e në të ero, me nga tot. Pese e dhe në shkiru lejsat, që po për në, në amisa një bazo në lëshin kujë, no? Kjo është e pia ime preferuar. Për shembull Kolën nuk e pi fare që në klasë 7, diçka e tillë fare. E kam pi një herë kur isha me një vizitë me një shtëpi, domethënë, po ishte natë, ishim në borë errësir. Edhe më vjen gota, unë kujtova se ishte lëng që shqie, nuk e di, duke shumë ngjyra kështu. Kur e pi unë ishte kola, gjithsesi e piva si një gotë ishte, po që kisha që në klasë 7 që nuk e pija fare kolën. Për shifja serialin, por Angela ka hapur live dhe për momentin e kam bërë pauzë. Jam alergjike të macet, e kam thënë, ju të vjetrit, ju të vjetrit, e dini këtë gjë. Po, dera, haroni dera ju. Si përfundim e lash serialin aty ku e lash herën e fundit, pas që live-in e Angelës deri në fund edhe pastaj nuk e di pse ngeci, domethënë i kishte ngeci se i kishte mbaru karkimi, por që ne nuk gjonim asnjë gjë dhe e fiku. Më vonë hapi prapë sa po mendoja ta mbyllja si video. Se thasht vazhdoj të shof serialin, Angela hapi prap live, edhe vazhdova parasht dhe live-in tjetër akoma, dhe se mbaroj. Edhe është akoma më shumë qef, se okej, shikon video të shumë qef, ndërko kur jenë live është akoma më qef, se gjithë njerëzit bëjmë pytje dhe flet direkt, ju kthen direkt përgjigje dhe është shumë kështu sikur po flasim, jo për ball, po prap se prap, nuk është sikur po flasim nga kamera dhe duhet i kthejmë përgjigje të komentet për shumë dhe t'i shikojmë më vonë. Direkt aty ndodh në sekond, përgjigja dhe pyetja. Dhe pasaj çfarë bëra pas kësajt, është ora tani gati për shkon 10 dhe unë deri tani po i çoja gushërës time video, se ne kemi një si ritual që
Ne kemi pas dhe kemi shumë qef One Directionin edhe pse janë më bash dhe i dim gjitha këngët, kam përshtypjen tani mund i kemi harru tekstet, por sekond se mund pi dora. Por i dim edhe zakonisht kur na kap kështu ai si thuhet ai momenti kështu që na kap kujtimi, nostalgjia, po, nostalgjia. Edhe fillojmë bëjmë video duke i këndu këtë këngë dhe ja qëmë njëra tjetër. Shikoni se e kam quas një s'ka hape shketa, kur ta hapi do ketë një super bombardim. Fillon nga kjo këtu dhe shikoni pak video. Nuk mbarojnë video. O zo do më urej, nuk do më urej, do kënga qëtë po, ajo nuk po më qënë më dhe, që ta kuptoni një shembul se për qëfar e kam fjallën. Ok, kjo ishte ideja, besoj e kuptuat shumë qartë se çfarë doja të thoja. Edhe normal që nuk i kam qenë çdo këngë, për shembull 15 ose më shumë këngë sa mund të kem hap, nuk është se kam bër 3 minuta për secilën. Thjesht nga një jo një story, aq story sa llogaritën 4 më duket ishin në një. Për një këngë i kam bërë aq, për disa mund ta kem lënë në pjesë kryesore dhe ja kam vazhduar akoma dhe më vonë prap, po ja kisha bërë kështu që i iken siç e pat, dhe vetëm këto i kisha ruajtur rastisht, i ruajta vetë, se qëllova kështu që më pëlqeu, isha kështu ti kem kujtim dhe vetë. Duhet bëj, si mendoni? Nuk e dija e keni ndjek One Directionin, a ju pëlqejnë këngët, a i dini ndonjë këngë ose çfarë mendimi keni, por gjithmonë kam pas dashur që e vogël me bërë një video carpool karaoke me këngët e këtyre. Tani dije që ajo video do të bëhet jo monetized ose copyrighted edhe gjithë të gjërat, po s'ka gjë, edhe mund ta fshin si video, ndoshta do lodhem duke editu, por nuk e di, do ta vëmë për qef. Do e provojmë, domethënë. Kismet. Gjithsesi unë nga ky cep do lej prapë si çulash dhe te video e kaluar se ngela po te ky cep po jemi preferuar që jam mbështetur në mur, këtu te krevati edhe nuk e jo, nuk ja kam thënë te video e kaluar, por unë në krevat nuk flej. Si që është krevati, zem kështu që flim për balë, flej në mes, në të kundër, si bjen. Zem, është këj krevati? Prit. është këj krevati, unë nuk flej kështu drejt si që duhet flet, edhe pse është dopjo, flej kështu në mes, kështu. Nuk e di pse. Se më gjanë si kur kështu kam shumë vape dhe kështu shkutoj nga vapa. Gjithë se si. Këtu, si që thash, për e mbyll këtë video, në qofë se ju ka pëlqyer, bëjni ju lutem një like dhe komentoni po çfarë video është të tjera do një të shikoni, gjithashtu në qofë se keni arritur dhe këtu, do komentoni për një gjë, që të ketë lidhje me video sot, një sandwich, një emoji sandwichi. Komentoni këtë, mos haroni gjithashtu shkoni më ndiqni në Instagram @kenameftarallari sepse do hedha atë reelsin. Domethënë unë e kam edituar, kur dali kjo video do e hedh. Gja e kam gati, po nuk do e hedh që tani nga ky moment kur po flasim, do e hedh ditën që do postohet kjo video dhe ju mund shkoni direkt ta shikoni pasi të ndiqni këtë video. Shkoni shikoni reelsin, mendoj që ka dashur shumë gallat. Edhe pse plasa vape kur e gjuam, sa se vdiqa. Se harrova njerëz kryesoren, mos haroni subscribe-in se është shkresoria, thelbësoria, ato në në kuqë shtypeni edhe bëhet gri aty, edhe jeni shumë regull, pastaj perfekt fare. Bash do shemi në video tjetër, deri atëherë, rini me shëndet. Eres para mi, me lo ha dicho el viento, eres para mi, lo oigo todo el tiempo, eres para mi.